Hapsirat ligjore të kryuara nga qeveria për futjen e qytetarve të lindjes në Shqipëri, po përdoren për e tyre për kalim të paliqëm, drejt vendeve të bashkimit e Europian, Shëbaz dhe Kanadas, duke e këthyër vendin tonë në një port kalimi. Këto të dhëna rezultuan nga jetimet e prokurorisë të tiranës, që po kryen në kuadrë të operacionit kompleks, ku vunë pranga 5 persona që mereshin me transportin, akomodimin, por edhe sigurimin e dokumentacionit për kalim të paliqëm të emigrantve, që futen në rrugë toksore, por edhe ato që futen nga rinas në mënyrë të liqshme. Një vëkëmë e qeverisë që lejon shtetasit nga Bangladeshi të futen në Shqipëri pa viz, dyshohet se po përdoret nga këta shtetas që të futen në Shqipëri dhe më pas të ndjekin rrugë të pa për në bëhe shë bëhatha prokurori në seancë, dërsa këto lehtësira, dyshohet e jenë edhe për shtetas të indis, të cilët dhejnë dhjetor të këti viti, mund të futen në vendin tonë pa vizë. Ndërkohë, gjatë operacionit që shënë në pranga Sterio Gërmenjin, Ana Maria Mihalarin, Drita Shehun, Sanije Shehin dhe Rigerz Vejsiun, u gjetën 72 pashaporta dhe 37 leje qëndrimi të personave, që kishin hyrë legalisht dhe akomodoheshin në hostelin e shtetase Sanije Shehi me profesion ekonomiste. Asnjë një prej të ndaluarve nuk pranua para gjukatës që zbuti masat e sigurisë përfshirje në këtë linjë trafiku, teksa kësa prokurërije tiranës, ka dëshmin e të arrestuarit në njësër komunikimesh telefonike që implikojnë këta shtetas në këta aktivitet, ku dyshohet se janë të përfshirë një numër më i lartë personash.